unë shpresoj si ndjetor do të krijohet qeveria re, edhe pse vërtet zgjedhjet të cilat janë bajt janë vlerësuar dhe cilësuar si zgjedhjet më të mira që janë organizuar deri më tani, edhe nuk besoj si do të ketë ndikim në kuptimin organizativ, por në kuptimin e buxhetit, jo vetëm FSK, po nëse nuk miratohet me kohë sigurisht si do të ketë pasoja edhe për institucione tjera, për ministri tjera. Unë shpresoj si partia cila ka fitu zgjedhjet, realisht do të sa më parë do të implementojnë rezultatet e zgjedhjes dhe do të kemë qeverinë e re. Nëse nuk i kemi, do të vazhdojmë ne me, se edhe ashtu e kemë si obligim, si detyrë deri në emrimin e ministrave tjerë që na duhet puna me vazhdu. Ne i kemë përgadit bugjetin, i kemë dërzu në Ministrinë e Financave. Realisht, ministri tjetër e cilë do të fije, ka mundësi nëse shetë ndo një ndryshim eventual, por mendoj si nuk do të ketë shumë, sepse vërtet këta grupit cilë të kanë planifiku bugjetin, i kanë bo një pun të jashtë zakonshme dhe nuk mendoj si do të ketë ndonjë ndryshim.